Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahi rabbil alamin Wa l'aqibatu lil muttaqin Wa l'udwana illa ala al-zalimin Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in وقال عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë krijuesit absolut Allahun Gjellëshanuhu Atë e falëndrojmë dhe vetëm prej ti ndihim dhe falje kërkojmë Kërkojmë mbrojtje prej Allahu Gjeleshanuhu që të nëmbroj prej vezveseve tona dhe vezveseve të shejtanit të malkuar. Salate dhe selame qofshin mbi njeri unë më mendikim në botë, pishtarit ndriquus, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti dhe mbi të gjitha ta të cilët e ndjekin dhe do të ndjeki rrugën e ti deri në ditën e gjikimit. Shikues të nderuar, fillimisht ju përshëndesim me përshëndetjen e ngrohtë islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, bereqeti dhe rahmeti Allahut qoftë mbi ju. Fillimisht jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, në muajin e kthesës, në muajin e mundësive, në muajin e gjërave të cilat i ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu. Që duhet të obligohet, që obligohet besimtari musliman. Kemi ajetin kuranor të cilën e përmendëm ku Allahu xhaleshanuhu thot Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është bërë juve obligim agjërimi, ashtu siç ishte obligim edhe për popujt të cilët ishin para jush me një qëllim të vetëm, që të bëheni të devotshëm. Këti ajetit kuranor do t'ja ndërlidhim edhe një ajet tjetër, dy ajetet tjera të surës Belet, pra ajeti 8 dhe 9, ku Allahu Gjeleshanuhu thot Bismillahirrahmanirrahim, wa lisanen, wa shafetejn, wa hedejnahu në nëgjdejn, sadakallahu l'adhim, a nuk i dham ne ati dysi edhe gjuh dhe dibus. Qëfar ka lidhje pra ajeti më herët, cila është lidhje këtyre dy ajeteve kuranore? Allahu Gjeleshanu e obligon besimtarin me agjerim duke përfunduar ajetin la'allakum tattaqun që ju të bëheni të devotshëm. Pra devotshmëria në një fjalë ose agjerimin duhet që të ndërlidh besimtarin ose të shtinë në kontrol, të shti besimtari vetveten në kontrol me të gjitha gjymtyrët e saj. Pra me të folurit, me të shikuarit, me të shijuarit, me të ndëgjuarit, me të prekurit dhe me të ecurit. Pra devotshmëria në një fjalë është ta vesh në nën kontroll vetveten tënde. Dhe ky muaj është edhe muaj i mundësive, muaji ku njeriu ka mundësi ta kthejë vetveten, të ndryshojë në vetveten e vet. Muhamedi alayhis salam thot besimtar i vërtet, musliman i vërtet është ai i cili nga dora dhe gjuha e të cilit nuk ka pra janë të ruajtur besimtarët, nuk kanë dëm besimtarët. Gjuha e besimtarit duhet jetë e sigurt për besimtarin tjetër, dora e besimtarit duhet jetë e sigurt për besimtarin tjetër. Pra, besimtarët me njëri tjetërin duhet të jenë të qetë. Nëse nuk mund të bësh mirë një njeriut, një besimtarit, atëherë të pak të mos e pengo, mos i bëndam. Qofse nuk ke mundësi të bësh të lumtur, atëherë mos e brengos, mos i bëndam. Qofse nuk ke mundësi që të lavdrosh ose të bësh mirë, mos e përgojo. Pra, të jetë i ruajtur çdo besimtar, çdo njeri nga gjuha e besimtarit tjetër. Të jemi të ruajtur dhe të kemi të mund ta shfrytëzojmë këtë mundësi në këtë muaj të Ramazanit, që të largohemi prej veseve të cilat i kemi patur më herët, që përfundimisht
pasi që të përfundoj muaj Ramazani, të dalim ashtu si që dëshiron Allahu Gjeleshanu, të dalim me këto mundësi të cilat, me të cilat ja kemi arritur edhe qëlimit për të cilin agjerojmë në këtë muaj. Pra, takvalloku atë arrihet atëherë kur njeriu e vën vetveten në kontroll. Të gjitha pjesët e trupit Allahu Gjeleshanu, të gjitha gjymtyrët e trupit të mbrenshme dhe të jashme që i ka njeriu Allahu Gjeleshanu, ja ka dhenë njeriu në emanet që t'i ruaj ata. Ja ka dhenë emanet besimtari që t'i ruaj ata dhe të shërbehet me ta në jetën e kësaj bote. Pra Allahu Gjeleshanu në e dhenë neve si që përmendi në Kur'an, në jetin të cilën e përmendëm, se i ka dhënë Allahu Gjeleshanu, i ka dhënë edhe gjuhën, me të cilën të fëlet, me të cilën të komunikojnë me njerëzit, me të cilën të duhet me njerëzit, të dashurojnë njerëzit, të afrohat me njerëzit dhe të bëjë mirë shoqërisë në përmjet fjales dhe gjuhën së ti besimtari. Po ashtu, këto gjymtyrë të cilët ne i përmendëm, me posa qërish gjuha, ka rol të veçant në jetën e njeriut, ka rol të veçant në jetën e muslimanit, ka rol të veçant në jetën shëqërore të muslimaneve. Pse? Sepse në përmjet gjuhës ne përfitojmë zemra, në përmjet gjuhës ne mund të largojmë zemra, pra në përmjet gjuhës ne mund të idhrohemi me njëri tjetërin. Pra Muhammedi a.s. në një transmitim thotë, kush beson Allahun dhe ditën e gjikimit, ose le të fletë mirë, fjalë të mira, ose le të heshtë. Pra, mes të dy gjërave, Muhammedi a.s. të zgjidhni, ose flitni fjalë të mira, ose mos flitni as pak. Mos bëni dëm në përmjet gjuhës tënde. Një jurë thot, largohet nga mëshira Allahu Gjeleshanu, pra largohet mëshira Allahu Gjeleshanu nga një mejlis, ku bisedohen tri tema. E para thot, bisedohet për pasuri dhe për mallë. E dyta është të qeshurit e tepruar dhe e treta është përgojimi. Nëse në një mezhlis dikush e organizon një mezhlis në një sobë burrash, qofse bisedohet në këtë ndenjë, përpos pra qofse bisedohen këto tri pika, të cilat i përmendëm, siç është të folurit për pasuri për mall, kur njeriu dikush i ka më tepër dhe krenohet me pasurinë e tij e cila është vetëm sa e përkohshme, pastaj të qeshurit e tepër sepse thot Muhammedi alayhis salam e vdes zemrën e muslimanit e qeshura e tepër. Pra kur qesh njeriu pa mos pasur kontroll në të qeshurit. Pra, qofse bisedohet në një mezhlis edhe për përgojimin, qofse përgojohet në një mezhlis, në atë mezhlis ku takohen këto bisedat, Allahu Gjeleshanu e ngren mëshirën e ti dhe nuk ka bereqet në ato bisedat që më mblidhen pra njerës. Pra, plaga e gjuhës është më e rëndë se sa plaga e armës. Tëtë, qofse njerë ju bisedon duhet të ketë kontrol në vetën e ti, sepse asë njëherë gjuha nuk mund të kontroloj qofse njerë ju nuk është i devotshëm dhe i kontroluar në vetën e ti. Muhammedi a.s. tëtë, nuk ndreqet besimi i njeriu derisa të ndreqet zemra e tij dhe nuk ndreqet zemra e tij derisa të ndreqet gjuha e tij. Pra, e ndërlidh Muhammedi alayhis salam besimin me zemrën, kurse zemrën e ndërlidh me gjuhën e besimtarit. Do thotë gjuha është ajo e cila ose e ndreq zemrën dhe besimin ose e zhveprish zemrën dhe besimin. Pra, Muhammedi alayhis salam po ashtu thotë, qofse më garantoni mua atë që e keni mes mjekrës dhe mustaqeve dhe për gjenitalet, organet gjenitale, unë u a garantoj juve gjennetin. Pra në qëfse ne, ja garantojmë Muhammedit a.s. i garantojmë fesë son, imanit ton, Allahu Gjeleshanu dhe pengamberit a.s. i garantojmë atë që e kemi mes mjekrës dhe mustaqeve, pra gjuhën ton, se ne do të kontrollojmë fjallën ton, do të kontrollojmë të folurit ton, dhe kontrollojmë organet gjenitale tona, do të i largohemi i moralitetit, Muhammedi a.s. thëtë, unë juve u a garantoj gjennetin. A ka më lehet se kaq? Allahu Gjeleshanu dhe Muhammedi a.s. në urdhëron që ne të kemi kontrol në gjuhën tonë, të mundohemi që në përmjet të muaj të bekuar, të muaj të kthesës dhe të mundësive, të japi mundësive të vetës tonë. Allahu Gjeleshanu, njerëzve, besimtarëve, u ka dhënë mundësi shumë. Ose do t'i quajmë këto mundësi stacione të faljes, stacione ku njeriu do të kërkoj falje dhe do të lahet nga gjunahet. Këto stacione janë 5 kushtet e islamit, të cilat pra pre fillimit kër shqipton shahadetin, e fal namazin, agjeron muajin e Ramazanit, jep zekatin dhe shkon në haç, to janë
stacionet të larjes së gjunaheve. Po ashtu janë xhumaje për xhumas tjetër, namazet me xhamat, namazet në xhami, namazet me njerëz dhe kështu me radhë. Pra, të janë stacione ku njeriu përfiton dhe jepet një mundësi që t'i lutet Allahu xhaleshanhu, i jepet një mundësi që të kërkoj falje Allahu xhaleshanhu. Dhe ky muaj, pra muaji i Ramazanit, është muaj ku neve si musliman na jepet mundësi, neve si musliman na jepet një hapësirë që ne t'i lutemi Allahu xhaleshanhu dhe të largohemi nga ato cilësi që ne i kemi patur më herët, të largohemi nga ato cilësi që i kemi patur para se të hyjë ky muaj i Ramazanit. Pra dikush ka si cilësi të vetën të folurit, përgojimin, sharjen ose shpifjen ose fjalë të cilat nuk janë të preferuara në Islam. Fjalë të cilat nuk janë pra dënohen nga ana Allahu xhaleshanhu. Pra ne kemi këtë mundësi që në këtë muaj të bekuar, këtë muaj të Ramazanit, në këtë muaj të mirësive dhe të mundësisë, i lutemi Allahu xhaleshanhu që ne të largohemi nga këto, pra nga këto vese të cilat e prishin njeriu dhe e prishin edhe ibadetin e në të cilën jemi, pra ibadetin e muajit të Ramazanit. Pra kur jemi tek gjuha, duhet të përmendim edhe disa pika të cilat janë shumë tepër me rëndësim. Pra, veset e gjuhës. Njëra prej tyre, pra veset negative të gjuhës, është edhe të folurit të asaj që neve nuk ne interesojnë. Pra, Muhamedi alayhis salam thot, precizive të muslimanit është edhe lënja e asaj që nuk i intereson. Precizive të muslimanit, besimtarit musliman, i cili e ndjek rrugën e Allahu xhaleshanhu, pra e ndjek dhe rrugën e Muhamedit alayhis salam, është edhe lënja e asaj që nuk i intereson. Pra, lënja e asaj që nuk i intereson është cilësi e besimtarit muslimanit ku largohet prej asaj që nuk është punë e tij. Zhytja në kocira dhe biseda në debate të cilat vetëm se bëjnë urreqje, shtojnë urreqje dhe zhytën besimtarët në një armiqësi të kotë vetëm për shkak të debateve të kota. Po ashtu kemi edhe sharjet e pamoralshme të cilat janë të ndaluara, sepse Muhamedi a.s. thot, muslimani nuk është as shpifës, as mallkues, as gojnë dytë dhe as imoral. Pra një musliman i vërtet nuk mund t'i ketë dhe nuk duhet t'i ketë, e ka pa tjetër të ndaluar, pra pa tjetër obligohet që të largohet nga këto cilësi. Pa tjetër e ka të obliguar që të largohet nga këto ovese të cilat nuk i dëshiron Allahu xhaleshanhu. Pra me një fjalë, më e mira e islamit është, pra islami është fe e cila është e lehtë, e cila tregon mirësi, e cila jepet mundësi njeriu. Edhe pse shejtani mallkuar një herë ju kthye, ju tha Allah, i tha Allahu xhaleshanuhu se unë nuk do t'i bëj në sejdë, pra nuk e çoj në vend një sejdë të Allahu xhaleshanuhu, pra sejdë respekti ndaj Ademit alayhiselam, ai e largoi nga mëshira e tij dhe e mallkoi Iblisin alayhi lana. Po çfarë ndodh me ne? Gjatë gjithë kohës thret e zani, gjatë gjithë kohës bëjmë gabime me fjalet tona, me shikimin tonë, me duart tona, me të folurit tonë, me këmbët tona, por përsëri Allahu xhaleshanu thot, ka mundësi dhe ka hapësira dhe ka mundësi që njeriu të kthehet. Dhe kjo hapësirë dhe kjo mundësi dhe ky stacion ne është kjo që ne jemi tash, pra muaji i agjërimit, muaji i Ramazanit, muaji i kthesës, muaji ku njeriu i kthehet Allahu xhaleshanu dhe e largohet nga cilësit e dobëta. Vetëm si shembul, kemi shumë raste pra në jetët tona ku një musliman, një person i cili ka pirë, edhe pse ka qenë musliman, ka pirë alkohol, por kur ka hi muaj i Ramazanit është larguar nga jo. Është larguar nga jo dhe e ka vazhduar këtë edhe pas muaj të Ramazanit, pse e ka kuptuar gabimin e vetë. Ose një vajzë, një motër muslimane, e cila e ka vendosur shamin në muajin e Ramazanit, kur ka dalë ky muaj, kur ka kaluar ky muaj, ajo përsëri ka vazhduar me këtë shami, pra me këtë cilësi, me këtë urdhër që ja ka dhënë Allahu xhaleshanu. Pra kjo është ajo mirësia që kjo mundësia që ja ka dhënë Allahu xhaleshanu besimtarëve muslimanëve në përgjithësi. Pra ta shfrytëzojmë kohën. Allahu xhaleshanu në Kur'an thot wal asr. Pra betohet në kohën, pasha kohën. Është e pamundur që një musliman me emrin musliman, me të gjitha kushtet, cilësitë e muslimanit, të merret të humb kohën e tij me fjalë boshe,
të humb kohën e ti me vepra të këqija, të humb kohën e ti duke u marrë me përgojim dhe kështu me radhë. Pra, qofse një musliman bën një namaz, agjeron muajin e Ramazanit, vepron punë të mira, jep sadaka, jep zekat dhe kështu me radhë, por ama gjuha e tij ka qenë pengesë për njerëzit të cilët e kanë rrethuar, ka qenë pengesë për koshitë e tij, ka qenë pengesë për familjen e tij, për fëmijët e tij, për njerëzit të cilët e kanë rrethuar, atëherë është e kotë ajo vepër, ajo obligim që e ka bërë ai, pra e ka bërë një, me të vërtetë e ka bërë për hir të Allahut xhaleshanuhu, por ama me jep shembull të keq të njerëzit e tjerë për shkak se një musliman nuk bën një vepër të lirë. Një musliman nuk përgojon, një musliman nuk shpiv, një musliman nuk bën trazira, një musliman nuk bën zullum. Pra kjo është ajo mirësia se kur do të falësh namazin, t'ja bashkangjitesh edhe veprat. Kur do të agjërosh muajin e Ramazanit, t'ja bashkangjitesh edhe fjalët, edhe të ecurit, edhe veprat e tua. Jo, ka ardhur muaji i Ramazanit dhe un jam nervoz, duhet shaj për shkak se në kazan Ramazan. Kjo nuk është Ramazan. Kjo është vetëm si një qëllim që njeriu t'i largohet pra të shihet para njerëzve se unë agjeroj muajin e Ramazanit. Pra për fund të lusim Allahun xhaleshanhu që këtë ditë të bekuara të na i pranoj agjerimin ton, ibadetet tona, lutjet tona, leximet tona, duke lutur Allahun xhaleshanhu që bashkarisht të gjithëve neve muslimanëve të na takojë në ditën e gjykimit në xhennetul firdaus. E kulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.